Ju përshëndes nërvo teleshikus, televizorit shqiptarët Amerikës, ku doqë në ndiqni. Tëftuarin sot e kam mysafir nga Shqipëria, është një mysafir i rallë, pasi e vjen nga fusha e fes dhe konkretisht i përket fes katolike, të cilë dhe vizitojnë shpesh emigracionin që ka ikur nga jo trev. Dhe konkretisht kam Patër Mikel Plumbaj, i cili është omulltari i kishës katolike të Shëmpjetit dhe Palit, me qendër në Bajz, i cili ka arë për vizit këtu në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe në Michigan. Patër Mikeli, mirë se keni arë në bisedë. Mirë se u gjeta. Unë i falenderoj për kohën që erët në televizorin shqiptar. Është me shumë interes për komunitetin e shqiptarëve të Amerikës për informacionin do cilin juve për atë zonë, pasi nga jo zonë janë shumë dhëtarë që janë larguar. Cili është Patër Mikel Plumbaj, ku jeni shkolluar dhe ku keni shërbyer deri sa keni ardhur në kishën e Bajzës? Së pari ju falenderoj që më jepni këtë mundësi që të përshëndes gjithë bashkëmësit e mi, gjitha treveve të Shqiptarisë, por mënyrë veçantë gjithmonë është ajo veçanta e familjes ku unë shërbej. Gjithë shqiptarët i dua, por tash për tash aty ku jam në Bajzë dhe përshëndes gjithë mënyrë të veçantë gjithë popullin e Kastratit e të familjes ku unë shërbej dhe jetoj. Unë jam një franciskan shqiptar dhe vinë nga një familje prej Kelmendit. Jam shkullu në Shkodër, tek Instituti Teologjik-Filozofik në Shkodër dhe shërbimet e mija i kam krye sparit, kam fillua me zonën e Laçit, me kishën e Shnanot në Laç, një shëjtnore e cile e mësyjnë gjithë shqiptarët nga gjitha trevat edhe besoj se gjithë emigrantat që vizitojnë Shqiprinë vizitojnë edhe kishën e Laçit. Nga Laçi kam shërbyer edhe i Ballën e Pukës, që është një zonë shumë e thellë e që ndueshin 4-5 orë që të shkoj atje. Dhe shpeshherë kam shku të takoj edhe shumë familje atje, më kam me 2, me 3, me 4 orë për të shku me të vizitu një familje. Ka 2 vjetë që gjindem në Bajzë, dhe po shërbej edhe aty me gjitha forcat e mija në misionin tem, i cili është formim njërzor, formim i krishten, formim i njënjave të kulturore, formimi për njëriun e plotësum. Për këtë arsye, më rëna kësaj familjet, si kudo që shërben një meshtar, përveç aktiviteteve të kulturore, fetare, ka dhe aktivitete kulturore, si që është grupi trivit, ose grupi artistave të Bajzës, që shpeshim ledhim dhe bajmë koncerte, e një kosisht edhe formimi trivit që ne kemi shumë pasion, formimin e trive që tjetën njërës, që një të nesër me të në të shërbejnë venit me pasion dhe me shumë një komtare. Djetë lëvizja demografike, pra nga vendlindja në largura shumë besimtar, edhe besimtar katolik të zonës tuaj, si që ndronë kërë raport mes familjeve që janë aktualisht në Bajzë, në zonën tuaj, dhe bajzanët që janë larguar kanë ardhur me emigracion në Amerikë ose në vendet tjera të Evropës. Si është kjo raport dhe si mbani juve lidhjet me tyre? Migrimi edhe emigrimi janë dy terme që këto i ka besoj gjithë popujt e botës, gjithë popujt e botës levizin. Të dyja këto problema, këto teme janë të nërishme. Besoj se gjithë gjdo popull, gjdo vend jeton në mënyrën e veçantë. Besoj se përsa i përket imigrimit të mrenqëm, do me thanë malësor tjerë që vinë Bajzë, ose prej veneve tjera që nga malet në rëveçan që zbresin Bajzë, normalisht përbalohen me gjitha vështërsit e mundshme, të arsye, sparit janë ato ekonomike, për arsye se nuk është e letë që të braktisë shpin, të zbritesh nga malet dhe të zbritesh në fusha. Arsyeja besoj vështërsia ma madhe është ajo ekonomike, jo ajo e lidhjes e pranimit, për arsye se shpesherë kemi shumë zona të cilë nuk pranohen ata të cilë zbresin nga malet. Ndërsa, përsa i përket e migrimit, do me thanë të aty në banorëve që janë nga Bajza, që kanë ikë nga Bajza, besoj se njajtën vështërsi e kanë edhe ata, ku do që duen të emigrojnë, vështërsit janë edhe të aty në të ekonomike, dhe njëkosisht vështërsi e aty në që largohen nga Bajza, është edhe inkulturimi në vendin ku do që shkojnë kjoft në Europë, kjoft në Shtetet e Bashkuara, ose ku do që emigrojnë. Zakonisht unë maj lidhje shumë gushta me shumicën e populli që emigron, pra rësue ata që emigrojnë në venin Bajzë, i kam aty dhe majmë një kontakt shumë të mirë, shumë misor,
dhe shumë familjar me ta. Po njëkohësisht me ata që janë largu nga bajza, marrim kontakt me telefona, ata vinë, vizitojnë, shohin hallet e familjarëve tynet dhe mundohen në mënyrë të vazhdueshme të mbështesin nga ana ekonomike. Kam mësuar se fretrit në zonën e Malësisë së Madhe për shumë vite, do thosha 500-600-700 vjet për jetën shqiptare, kanë qenë doktora, kanë qenë mësusa, kanë qenë njerëz më të afërt të asaj zone të besimtarëve. Pra ku kishin nevojë, ke frati përplaseshin gjithë nevojtarët. Tani në jetë moderne kemi një ndryshim, kemi një zhvillim të jetës në përgjithësi. Puna juaj në rolin edukativ fetar tek besimtari. Një franciskan, besoj një meshtar i kishës katolike, sigurisht në plan parë ka fenë, që sepse ai është misioni ynë, që i transmetojnë fenë, baj që të rritet feja mbrenda zemrës çdo njerit, për arsye se feja i pasuron njeriu, besimin në Zot e pasuron njeriu. Dhe njëkohësisht frika dhe dashnia e Zotit në një farë mënyrë plotësojnë familjen tonë njerëzore. E për këtë arsye kjo është misioni kryesor, por krahas këtij dhe noshta do të thosha edhe barabart, është edhe ana njerëzore e cilat krejt kisha katolike, gjithë meshtarët, mjërë veçanë fretnit, jo pse unë jam franciskan, por realisht ashtu ka nolë me atë trevë prej ku unë shërbej, ose prej ku unë vi, ashtu ashtë frati ishte gjithë shka, me të vërtet, edhe sot ruhet një lidhje jashtë zakonisht e fort me fratin, që është e vërtet atë gjithë këtë zonë, shpesher nolë, që nuk bajt dalimi me spriftit edhe fratit, për arsye se gjithë prifta ju thonë fretër, për arsye se nuk janë njofë priftat në atë kohë dhe në ato zona. Ajo që ka sot bajmë, realisht, prapse prapë vazhdojmë të bajmë, unë personalisht shumë erë martës murë, që s'kanë mundësi bugjeti dhe që i ashtë i kuroj, tek miste mi në Itali që mështesin ose në shumë vene tjera të botës. Kështu që në një farë mënyrë të aktiviteti ashtë i vazhdueshëm, ashtu sikur se pararësit tanë me shumë dedikim kanë vazhdua të bajnë. Krahas saj, ne kemi edhe anën, pra ashtë ana shpirtërore dhe ana e trupit, e njeriut, që është komplet trup dhe shpirt. Aktivitete kulturore, aktivitete formimit, une personalisht, mrena familjes time, kam një grup rreth 53, të cilët çdo shtune, bajmë një formim njerëzor, me tema psikologjike, me tema fetare, me tema mbi lutjen, me temat e vesel, si që është droga, ose prostitucioni, me ato që janë smunit, e shosni soqme. Kemi, unë kam edhe në familin tim edhe një grup prej 15 vetës që po ushtrojnë kitarën, po kërkojnë që të mësojnë kitarën, dhe shpeti do të kërkojnë që të fusë edhe strumentat popullor të venit. Dhe gjej disa njerë që t'ju amësojnë, trivjet soqëm edhe strumentat e vendit që ne i kemi i karakteristikë të zonës tonë. Plus kemi edhe një aktivitet tjetër që është shumë i bukur përsaj përket anglishtes, e kemi edhe kursin anglishtes atje, gjofshi këtu në diasporas të nevoj që të mësohet Shqipja, atje në Shqipëri kemi nevoj që të mësohet anglishtja, për arsye se shifet si një mundësi i arzakonshme për jetën. Dhe kemi rreth 100 veta cilët mësojnë anglisht në përmes tre profesoreshave që vinë nga Shkodra, dy nga Shkodra dhe njashtë nga Bajza. Cilat janë aktivitetet artistike, kulturore, adetare, patriotike që juve i grishetoni ato bashkëpunim me institucionet e tjera të zonës? Realisht, në familin ku në gjindem në një aktivitet të rangu të malë, nuk kemi të lidhje të aktiviteteve kulturore të mëlaje, realisht nuk i gëzdojnë, për arsye se nuk kemi asë një qendër, asë një vatër kulturet, dhe ato që ka ne përdorim tash për tash, përdorim vetëm ambjentet e kishës. Për këtë arsye nuk e prezentoj këtë si një diçka gjigante. Realisht fretrit kanë punu dhe punojnë, edhe unë realisht kam një andër tjetër mas kampanjelit, që tash është një iniciativë për kampanjelin. Andra tjetër e dyta që do të kisha dashur të realizoj është pikërisht një sallë multifunksionale me kinema, me prapse me një sallë tjetër shumë të madhe ku mund bëhen aktivitetet tjera kulturore. Aktivitetet kulturore në zona e Bajzës dihet tash diçka, një zonë shumë e male përsa i përket krajinës, por është edhe shumë e hapun. Dhe për këtë arsye të ambienteve, që shpesher në ato ambiente që i bajmë me të vërtet jashtë në natyrë, me ato valet karakteristike të zonës tonë, dhe njëkohësisht me këngë, me instrumentat tonë të vendit, gjithmonë i bajmë natyrë, ashtu si që është bëhet gjithmonë në popujt më të lashtë.
cilat janë marrëdhëniet e familjes tuaj me familjet e tjera katolike dhe njëkohësisht cilat janë marrëdhëniet tuaja me fete tjera që janë në zonën tuaj edhe më gjerë në Shqipëri. Normalisht mes familjeve që ne kemi, kemi familjen e Hotit, familjen e Kastratit, familjen e Kelmendit, cilët praktikisht me zbashku me familjetarin e Kelmendit jetojmë edhe shpeshherë edhe me atë të Hotit jetojmë, njëkohësisht me familjetarin e Koplikut kemi një raport shumë njerëzor, shumë normal, shumë miqësor, nuk ka xhelozi, gjithë punojmë për një qëllim që shoqënia të përmirësojë, që vendi ynë përmirësojë, që triten tri dhe treja të formum në mënyrë njerëzore. Nga ana katolike është totalisht një diçka normale ky bashkëpunim, është diçka mundem të them totalisht njerëzore dhe natyror që i vjen çdo meshtari që të bashkëpunojë njëri me tjetrin. Sigurisht edhe me komunitete tjera fetare kemi raporte shumë të mira. Shpeshherë kjo është ad personam, do të thënë varet tek personat që drejtojnë një komunitet të një besimi tjetër, por në përgjithësi unë besoj se është diçka pozitive në krejt zonën e Malësisë Madhe, raporte dhe bashkëpunimi. Sidokoqë shkëmbejmë mesazhe për festa ose shkojmë në vizitë për festa kur janë festat tona, vinë ata dhe kur janë festat tyre ne shkojmë dhe urojmë në mënyrë shumë njerëzore, miqësore. Nga se varen të raporte? Unë besoj ka të bajnë shumë me kulturën e besimit. Njeri cili beson e gjen rrugën e komunikimit. Për shumë njerëz është rëndësishme që të besosh në diçka. Unë besoj për gjithë një gjinin njerëzore, për mbar njerëzimin është shumë rëndësishme që ti të besosh në diçka. E njëkohësisht që të edukohesh, të kuptosh, të njohësh për herë më tepër besimin. Ne kemi realitetin tonë shqiptar, 3 milion i cili ka provuar që të mos besojnë asnjë gjë. Dhe kemi ndërtu asgjë. Asgjaja ka asgjë mbrapa. E për këtë arsye unë e çmoj besimin, unë e kam lidhë gjithë jetën time me besimin dhe është diçka çdo njeri është e ngulitur në thellë, njënia e besimit, e fesë, është e ngulitur në thellë në shpirtin e çdo njeriu. Po në marrëdhënie me emigracionin. Ne kemi, do më thënë, marrëdhënie të mira me emigracionin. Në këtë rast, emigracionin në Shqipëri është, të flasësh për këtë, është jashtëzakonisht i gjanë, për arsye se i kemi në shumë vendet botës emigrimin, e tani edhe kemi edhe në shumë vendet të cilat detyrohen të kthehen, për arsye se nuk ka ma kushte mirëkenjet në atë vend, dhe kthehen duke sjell biznese, duke sjell një menim të ri, duke sjell një kulturë të re të ndërtimit, të shpenzimit të lekut, të përdorimit të lekut. Besoj kjo është ju e kuptoni, është pjesa e Greqisë, që shumë shqiptarë nga Greqia kthehen dhe inserohen me një mentalitet të pasurum, vejnë bizneset e tynet në vendin tonë. E kështu, kjo është një fat, nga njëra anë është një fatkesi, sepse gjithë ndërtesa, gjithë kultura që ata kanë marrë atje dhe shpresa që kanë pasur për atë vend, shuhet, por ka krahu tjetër është një shpresë jashtëzakonisht e madhe që rritet për popullin tonë. Kemi shumë njerëz që janë kthyer shumë familje në zonën tuaj? Në zonën tonë, zakonisht emigrimi i zonës tonë është në Itali, në vritë italisë dhe në Amerikë. Ajo kush kthehen nga Amerika është ata të cilët kanë vështërsi për letrat, për dokumentat, për lejen e qëndrimit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Tash për tash, besoj se asë një nuk është kthye me dëshirë nga Shtetet e Amerikës, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për arsye se besoj është shumë e vështirë që të lash këtë vend kaq bukur dhe të kthesh atje ku ka ende punë për të ba një vend i pëlqyeshëm dhe një vend i mrekullueshëm. Duhet keni kujdes mos ma keq kuptoni këtë. Vendi lindja është i bukur gjithmonë. Si dhe është mesazhi juaj për shembull në këtë për këtë pikë? Unë e besoj se vend linja është e mrekullueshme gjithmonë. Ka shumë kushte që detyrojnë njeriu që t'ikin. Ikin për arsye të familjes, jo pse nuk don vendin. Ik që të ketë pak mirëkenje, jetojnë shumë më komod, shumë më mirë. Dhe njëkohësisht asnjë shqiptar që ik nga vendi vet nuk e harron kurrë vendin e vet. Dhe shpreson një ditë që të kthehet në vendin e vet. Ajo çka unë e baj një apelim gjithë shqiptarëve që kanë mundësinë, kanë bizneset, pse jo ti hedhni sytë nga Shqipëria? Për arsye se nëse janë këtu në këtë tokë të bekume, janë për një mision që të shohin edhe vendin e tynet. Pak më parë ju përmendët rininë.
si është aktualisht gjendje e rinis e familis tuaj, por edhe më gjerë për atë informacion që ju keni? Rinia është ardhme një vendit, fëmijët janë ardhe një familjes. Për rinin në vërtet, nëse shofim një shikim shumë gjanë, Shqipnia nuk ka një kujdes të shumët, në lidhje me këtë. Kur thom Shqipnia, noshta një shikim politik me rinin nga ana e pushtetit e qeverive, nuk ka ekzistuar deri më sot. Don Zoti inshallah ka për të kenë ky realitet. Për arsye se po iku rinia, iku një energji e madhe prej vendit. Për këtë arsye rinia gjinet shpeshherë në kushte shumë vështira. Kjoftë ato të formimit, kjoftë punës, nëse s'ke punë, i riu do të merret me diçka. Dhe shpesher ajo që ka një riu t'i vjen, që të merret, a shpesher ma i le të merresh me të keqen se sa me të mirën. Të merresh me të mirën do të thotë kesh sakrificë, të kesh përkushtim për me mërit një diçka. Dhe miri shpesher shumë të ribien prej e drogës, prej e shumë veseve tjera që denigrojnë një riu. Në familin tonë një kosisht edhe kemi këto probleme me trit, për arsye se shkolla është një nivel shumë dopt. Shpesher jo vetëm në bajs, por më besoj se praktikisht në një pjesë të madhe të Shqipëris, shkolla është një nivel që ka nevojt përmirësohet. Kur unë flasë në këtë mënyrë, nuk akuzoj asken, në dëshiroj thjesht vetëm që të paraqes realisht realitetin. Njeri u gjithmonë ka nevoj që të përmirësojnë, edhe besoj sistemi shkollor në Shqipëri ka nevoj që të përmirësojnë gjdo ditë, për arsye se të përkushtosh të rive, të formimi të rive, të dukosh të rritë, do thotë se është një energji, një pare, një mundësi e cila nuk humë kur për vendin. E këshu edhe në bajz, ne kemi të rritë, të cilët me të vërtet janë në veshtërësi shkollore, që është e vërteta, disa nga të rritë unë i një moj, i financoj, me atë sa unë kam bugjet, që shkojnë dhe shkollohen, e mostrin thjesht kotë duke të rritë kohën, matë bukur tjetë stynet, duke hangër lullë djedhit ose gjana tjera. Patër Plumi, që është për juve ndima, bamirësia dhe si atë ju e kini venë në jetën e përdiqme në familinë tuaj? Njani në aspektet e një mesës që unë baje është si kur si ju thash të një përparën në lidhje me trit që qkojnë në shkolla. Dhe aspekti tjeder ma urgent është i disa familjeve që vinë nga malet cilë nuk kanë shpia, por shpesher në olë që edhe familje tjera që janë aty kanë gjenin ekonomike shumë të ranë, shpia është duke ju shkatrua, ose kanë problemet mlajën lidhje me banesat ku ata jetojnë. Shpesher, une kam një lidhje shumë për mirë me biznesin e vendit, cilin une i thomë, ja prezentoj njanit ose tjetër biznes, ose shumë kuj, dhe mështesim gjithë zbashko, dy ose tre biznese zbashko në mua, mështesim dhe bajmë një diqka për banesat cilët janë dhe i qkatrimit. Dheri tash kemi pas, si dhe mos të 6 mujtë e funit, kemi pas dy rastet tjeda, më në formë liston, qili i kemi munua që të bajmë një qka për banesat e qynet. Kam edhe disa rastet tjera që menoj, po menoj për qdo sekund qka unë mund baj për ta. Minimumi dhe tre tjera i kam shumë urgent. Unë e baj gjithmonë ato gjana që janë urgente, sepse nëse njëri u tja jep një dorë, a i do të rimarë vetin, sepse malësori e ka një kurajet jashtë zakonshme. Për me nërtua, jetesën dhe shumë mirë njohës kur jep një mështetje. Po ndihma dhe bamirësia në fenë katolike, qarë vendizë? Rëndësia e fjales do të thotë është diçka shpesherë formale, por që e nërton njëri unë. Krahas me fjallën, dhe kur thëmë fjallë, fjallë e Zotit, besimin Zot, kultura liturgjike, fetare i të krishtenit, lidhet me vepra, masanej. Kjo fjallë bëhet edhe vepër. Ne nuk punë themi thjesht vetëm se Zotit është i mirë, duje Zotin. Ligji i unë gjithit është i përfshim mes me dy shikime një farmë nërët, Zotin edhe të afërmin. Bamirësia, si kur se ti të një mosh njëri cili ka halë, është si tja bashkë Zotit. Dhe një kosisht shpesher, besimin në Zot që ti ke, e shpreh atër kur ti një mosh njëri, i cili është si ti. Sepse nëse ti ke, në kulturën tonë krishten, nuk është e jotja. Zotit ka lanë që të bashkëndasht, dhe gzimi i vërtet për krishteni cili është atër kur bashkëndanë.
mund bashkëndash pasionin, mund bashkëndash kohën, mund bashkëndash mendimin, gjithçka është që ne të bashkëndajmë në këtë jetë. Mënyrë që jo vetëm një ose dy, por e gjithë shoqëria njerëzore të rritet. Parë nga pikpamja sociale, jo politike. Po. Juve si frat i asaj zone, a shikoni një ecuri, një progres në përgjithësi të jetës për nivelin e jetesës? Besoj Shqipëria vuën tash për tash nga individualizmi. Sociale, kur ne marrim në këtë fushën sociale, sociale çka do të thotë, janë shumë njerëz, cilë bajnë një plan punet, dhe cilë dëshirojnë të japin një kontribut në një fushë, ose në shumë fusha. Realisht, planet sociale, në vërtet, nuk ka në objektivat kjarta. Më besoj se do t'ishte e nevojshme që do t'kishi menimtar mërë në venit tonë, që e frëmzojnë shumë anën sociale tek politikant. Shpesher janë plagë sociale, të cilët shkaktojnë plagë shumë të mëdha edhe politike. Edhe besoj se ana sociale e Shqipërisë, dhe jo vetëm e bajzës, është pasoj, kjo mënyrë sociale që jetohet sot në Shqipëri, është pasoj e mentaliteti komunist që ne kemi. Në gjanat e përbashkëta nuk në interesoj, ne jemi shumë kooperativa, kur gjithë vjedhim, dhe në gjanat sociale askush beson. Për arsye se kemi një mentalitet të helmum nga komunizmi. Realisht, ju e shifni Shtetet e Bashkuara, Kombet e Bashkuara, Europa e Bashkuara, bashkohet për çka? Bashkohet për një qëllim që gjithçka të përmirësojnë. Ne në Shqipëri, nga që kemi pas një eksperiencë të keqe, besoj mund të thomë edhe djallëzore, ku ajo çka është e përbashkët, se cili mund ta keq përdorin, mund ta prishin, mund ta shkatrojnë, dhe ne vim pikrisht gjithçka çka ne kemi ndërtu, kemi prish. Ne kemi një koncept gabuar, unë besoj, për gjanat sociale në Shqipëri. Dhe atë që unë e menoj i nevojitit Shqipërisë sonshme, në lidhje me këtë fush, do të ishte njerëz që menojnë të ndërtojnë një diçka sociale model, e që nga një model, nga një bërthame vogël, të përhapej në gjithë Shqipërinë. Në asnjë gjanë botë nuk është ndërtuar fi dhe male. Kanë fillu nga bërthamat, një bërtham sociale këtu, një bërtham sociale këtu, një bërtham sociale këtu, është një nimes jashtëzakonisht e madhe për gjithë Shqipërinë. Nëse fillohet me bërthama sociale, hiqen edhe shumë probleme politike që janë marrë në vendin tonë. A janë identifikuar eshtrat e të gjithë klerikëve të vrarë, veprat e tyre? Unë menoj jo vetëm të klerikëve, por ata njerëz të cilët janë vrarë për patriotizmin e madh që kanë pas. Qoftë klerik, qoftë kushdo që ka kanë njëri i kombit, njëri që ka menuar për Adeun, edhe këtë rast nuk kanë vetëm klerik, sigurisht se klerik kanë kanë ata që kanë pri, por rreth veti kanë pas edhe shumë intelektual, shumë profesora, shumë njerëz me dije, që aty sistemit i kanë bërë problem, për arsye se është shumë rahat të menaxhosh diken kur s'ka dije, kur s'ka arsye. E për këtë arsye të partë janë kanë ata që e kanë pësua. Sigurisht, unë besoj se në shumë raste është me të vërtetë e vështirë, dhe pikrisht këtë ishte duke dhënë përgjigjen. Por unë e shoh si një diçka, edhe nëse nuk gjenden kurrë, unë e shoh si një diçka pozitive. Për shembull, në lidhje në rast konkret, eshtrat e Patërgjergjit, ne i kemi në kishën tonë, në kishën e Fretërve, por ka shumë tjerë eshtra të figurave të mëdha që janë tretë. Ne nuk kemi gjithë eshtrat e Patërgjergjit, por kemi kocat e gishtrinëve, kocat e rruzave të shpinës edhe kocat e gishtave të këmbës, që i ka lanë qëllimisht punëtori, ish punëtori i sigurimit të atërshëm, që i ka lanë me qëllim të veçantë, se një ditë duke shpresu që do të kthehet dhe do të nderohet sërish Patërgjergji në Advor. Dhe realisht ne i kemi në kishën tonë në Shkodër eshtrat e Patërgjergjit. Por unë menoj se këta njerëz të mëlej e kanë dashur dheun, e kanë dhënë gjakun për dheun. Gjaku i tyre është në dhe. Ai gjak lulzon lullet të ndryshme për Shqipërinë. Edhe pse është nën tokë, dhe kjo është realisht në një farë mënyrë realiteti i shpirtënor, njerëzor, i atyre njerëzve që kanë dhënë gjithçka për këtë tokë. Besoj se edhe në atë mënyrë, nëse ne i konsiderojmë të humën, ata duhen që të jenë të humën, sepse si për vorëve të tyre, si për vendit që ata kanë dhënë gjak, jam i sigurt se do të lulzojnë lullet bukura, do të lindin pemë gjigante,
që të të zbukurojnë gjithë vendin tonë. Çdo herë kur shkoj afër një burgu për të sistemit kaluar, për të punës, unë mënoj, nështë apo shkeli mi gjakun e dikuj, mi gjakun një riu pëmallë. Shpesh kemi atje burgu në Shkodër, ku janë torturuar shumë, që tash është ba vendi kur rinë mërgeshat, klarisat, që rinë lutje të vazhdueshme, dhe çdo herë që unë hyj atje, pikrish kam këtë përshtypje. Këtu kanë dhënë jetën njerëz të mëdhej. E problemi ata janë të afër mum, por ne ai njohim. Shpesh herë puna e shqiptarit e ka shumë vështirë për mi pa gjanët e kjarta. Ne historikisht edhe tash këto 20 vitet e funit, koha është ajo që e tregon kush është njeriu. Por për ne shqiptarët na ka ardhur një kohë e cila po bluim shumë gjana, do të thënë shpesh edhe jashtëzakonisht gjana të mira. Një zhvillim shumë i bukur, por gjithmonë mbrana smirës koha të bjen shpeshherë dhe të keqen. Dhe shpeshherë gjatë kësaj kohë që ne patëm shumë mundësi, kemi lanë shumë gjana pa ba. Juve keni eksperiencën tuaj, por cili është kualifikimi i një prifti katolik? Falë Zotin, ne kemi institutin tonë, ku formohet institutin ndërdiocezan lidhë me formimin e priftave meshtarve, që është në Shqipëri, dhe ku ka më bukur edukohesh në një farë mënyrë në kulturën tënde. Edukohesh shqip. S'ka problem se t'jetë edhe një gjuhë e huaj, t'jetë anglishtja, italishtja, arabishtja, gjermanishtja, frëngjishtja, nuk ka problem. Çdo gjuhë është pasuri. Por që të ushtrohet në një farë mënyrë e gjithë liturgjia ose e gjithë shkollimi në një gjuhë që nuk i përket komi shqiptar, si mas me e të duhet përparohem. Çdo institucion fetar. Dhe ne dim, në Shqipëri, do me thënë janë shumë besime të cilat, edhe ne, katolik, kemi pas latinishtën. Realisht që kemi përdorë gjithmonë. Por kohët zhvillohen. Zoti donë që të flasësh atë gjuhë që ai ta vallan. Këtë arsye unë besoj se shumë besime tjera duhet të kenë kujdes të formohen pikrisht në Shqip, edhe ta shpallin fjalën e Zotit në Shqip, për arsye se jam i binu, nuk është kundra Zotit. Udhëtimin e fundit që keni bërë, keni ardhur mysafir këtu në Shtetet Bashkuara të Amerikës, sigurisht e keni bërë me një qëllim. Televizori tonë ishte i pranishëm në një fondrezër që bëri bisesmeni i njohur i komunitetit shqiptar Zoti Marashnu Sulaj, i cili kishte ftuar edhe bisesmen të tjerë. Pra ju jeni duke ndërtuar një kompaniel në familjen tuaj. Cila është nevoja juaj dhe mendimi për komunitetin e Michiganit? Me pritjen që më ka bërë komuniteti këtu, me pjesëmarrjen në mesh që unë kam drejtuar të dielën, jam jashtëzakonisht i kënaqur. Bujaria e shqiptarit është e madhe, zemra është jashtëzakonisht e gjanë. Por çka ndodh, miri shpeshherë mbrana këtij rrethit është janë disa persona që janë të vazhdueshëm që japin gjithmonë. Unë besoj se shembullin e kësaj darke duhet ta njekin shumë të tjerë. Jo pse unë jam i pakënaqur për kontributin që është mërrit, por unë besoj se shqiptarët duhet jenë më të bashkuar mërëna kombeve të bashkume, mërëna Detroitit, mërëna New Yorkut, mërëna ku do që ka një komunitet shqiptarësh. Duke marë pse jo, shemëll edhe shumë shtetet tjera që vinë këtu, greket, ose italianet, ose gjermanet, janë shumë mlelën. Edhe ne shqiptarët jemi të mlelën, por ende kemi nevoj që të bajmë në këte aspekt. Me të vërdet e falenderoj gjitha ta njerës që ishin në atë dark, dhe një kosi gjitha ta të cilët kanë dhanë edhe në kishë, për rësui se shumë njerës të cilët s'kanë pas mundësi që të vinë në këtë dark, kanë dhanë kontributin e tynet në kishë, dhe kjoft ata të kishës që janë dhanë si kontribut në kishë, kjoft të kësaj dark e janë dikun rreth $50,000. Dhe kjo shifër është shumë e madhe me këtë kohë krizet, do të thotë se ka shqiptar bujar, ka shqiptar që menojnë për venin e tynet, kanë shqiptar që e duen dhe sakrifojnë për venin e tynet. E mi gjitha për mua është një sinjal se Zoti e donë atë kampanjel që ka një rol shumë të rëndësishëm, kjo liturgjik, por edhe historik. Po më dashë me gosh pak se cili është kampanjel, sepse shqiptarët një pjesë e Shqipërisë nuk e dinë, do më paka shumë. Kampanjeli është kumbanorje e kishës, e cila vend kumon, në artesa e lartë, e cila do tjetë dikun 72 metre e gjatë dhe do të ketë 4 kumon, njana do tjetë rreth 1 tonë, tjetëra do tjetë rreth 800 kilesh, tjetëra 600 dhe tjetëra 400. Sepse shumë kush do të ketë sahatin, është kampanjeli klasik, si kur se është në gjitha kishat e botës, ku do të sidomos në Europën perëndimore, kampanjelit janë gjithmonë klasik dhe kanë simbolit të tynë të veçanta, kumonën
dhe sahatin. Unë e kam mordizu një fjerë rive edhe ashensorin, kështu që mënyrë që kushdo që do të nitet një fjerë në altë atje, me pa realitetin e bukur, natyrën e bukur që ka Bajza, do të ketë mundësit që ta shiojnë pikrish prej kampanjelit Bajzës. Kampanjeli është edhe liturgjikisht shumë i rëndësishëm, pra është kumond janë zani i Zotit, nërsa anën historiki ju spjegoj se e kampanjel ka ranë dy momente kyqe, kur Shqipëria po qlirohej nga okupimi turk, kumond kanë ra dhe kanë mbledh gjithë malësorin, në një farë mënyrë kjo është një diçka histori i luftet, por realisht populli ynë ka vujt prej luftave, dhe ato kumond kanë ra që të mblidhe i gjithë malësia, për me rrujt trojet e vendit tonë, për asu se Shqiptari kur nuk ka okupu as ka kërku për me i zhvat dikuj. Shqiptari gjithmonë është në mbrojtje. Kjo besoj dhe për arsujet pozicionit geografik që ka vetë Shqipëria jonë. Dhe arsuja tjetër momenti tjetër shumë i bukur që kanë rato kumonë është kur ka hy komunizmin në Shqipëri. Sërisht edhe aty, në përmes aty në kumonëve është mbledhë malësia dhe është dalë në prit të keqes komunizmit. Por mjerisht edhe këtu, kjo luft ishte vlavrasje. Ishte nërshë të luftosh me dikën tjetër që kërkon që të zaptoj ose të poshnoj, nësa kjo luft ishte sigurisht vlavrasje, që unë e quaj pikrisht lufte e vlavrasjes. E këto janë dy momente historike, njeriu duhet të kujtojnë edhe të mirën dhe të keqen, nërë që askur ma mos nolin, sidomos lufta vlavrasjet me zvenit tonë. Faleminderit, me shpresë se komuniteti Shqiptar jo vetëm ma i katolik i zonës Bajzës, po gjithë Shqiptarët ku do që janë që kanë mundësi për ndimuar këtë aksion që ju kini marë, mendoj se do të ishte mirë. Po, absolutisht, unë jam i binun për këte dhe i falenderoj gjithë, nuk është se kanë ndimu vetëm komuniteti Bajzës, gjithë kanë ndimu, ai që ka pas mundësi, kanë ndimu dhe më kanë mbështetë. Dhe për këte i falenderoj gjithë komunitetin Shqiptar këtu të Detroitit, njëkohësisht do të kemi edhe takime të tjera në New York, dhe edhe atje besoj janë duke u organizua, edhe atje nuk është thjesht vetëm komuniteti i Bajzës, i Kastratit, që dëshirojnë me kontribua për realizimin e kësaj vepre. Një nga personat që ju shoqëron juve gjatë vizitës që kini bërë këtu në Shtetet Bashkuara të Amerikës është dhe drejtori i programacionit informativ zoti Rifat Ymeri, që është në televizorin e Koplikut. Cilat janë marrëdhëniet tuaja me mediat në përgjithësi dhe roli i tyre? Janë jashtëzakonisht pozitive. Mediat janë komunikim. Në fund-fundit njeriu është komunikim. Ne nuk kemi mundësi që të komunikojmë me gjithë në mënyrë personale. Dhe për këtë arsye, media vizive, ose shkrume, ose internetit janë diçka jashtëzakonisht e vleshme, që përdorë kisha, që përdorë për shpallin e ungjillit, që përdorë për transmetu kulturën. Për mua është diçka krejt pozitive. Njëkohësisht për informimin, mediat kanë një rol jashtëzakonisht të rëndësishëm, për arsye se mes komunitetit tonë, familjisë tonë në Bajzë dhe komunitetit Michiganit, është nëpërmes ekranit që bashkohen. Nëse ju bani një aktivitet këtu, ne ndiqemi e njekim atje. Nëse bajt një aktivitet në Bajzë, ju mund të nisni këtu. Kjo është diçka krejt pozitive dhe është me vlerë. Dhe unë ju falenderoj personalisht për këtë përkushtim që e keni dhe që i dedikoheni medjave dhe televizionit. Më datë 20 maj, ne vëmbushim 12 vjetë që jemi si televizion në emigracion. Cili do të ishte urimi, vretjet, sugjerimet që me aqë sa njojë sa kini juve? 12 është simbol që do të të përfunon kur. E atë që ka unë juroj personalisht ju në këto 12 vite është që këtë televizion mos nalet kur. Dhe besoj nëse donë që televizioni juve mos nalet kur, duhet të transmitoni vlerat, informimin real, jo i kushëzuar nga interesat ndryshme. Kjo është ajo që ka e ban një media reale dhe e ban dashtën nga publiku. Shpesher ju duhet të shihni veten ashtu si që shohin njerëzit. Për këtë arsye, njeriu duhet gjithmonë të informojnë në mënyrë korrekte. Unë jam i binun se e bani këtë gja dhe ju falenderoj për herë më tepër vazhdoni që ti informoni edhe të formoni. Për arsye se mbrana medias ekzistojnë këto të dyja gjana. Edhe në përmes këti bashkëbisedimi që ne bam, informum, por edhe formum shumë tjerë. Atë që ka unë dëshiroj të thomë shqiptarëve të Shteteve Bashkuara të Amerikës,
mirëkenja, shpesher, shkatron njeriu. Mirëkenjen mos e bani Zot. Atë pasionin që ju e keni, dijeni për me bashkënda, dhe ajo që ka unë e vend duke në lidhje me shqiptarët, kanë shumë realitetet bukura, unë gëzohem kur shof shumë biznese, shumë gjanat bukura. Shqiptarët duhet jeni matë bashkumë, duhet jeni shumë matë dashtun njëni për tjetrin. Me të vërtet nuk mungon, por keni në këtë drejtim për me punua. Punoni, respektoni dhe duni njëni tjetrin, dhe njëkosisht dini për me mështet atë idene mirë që del nga dikush. Për arsye se kështu ecin kombet, kështu mund tjetë edhe një diçka shqiptare, reale që e përfturon mërëna shteteve të bashkume shqiptarin. Dhe për këtë Shqipëria do t'ishtë jashtë zakonisht e knaqëm, si kurse shqiptarët që jetojnë në shtetet e bashkume t'jam rrisin kësaj gjahet. Une tash kam ligju se dhe shumë shqiptarë dëshirojnë t'i futen, janë kanë mrejt gati edhe kulmin në për biznese, dhe për këtë i përgëzoj, por njëkohësisht t'i futen edhe politikës, e pse jo, fëmijët tuaj, një të ardhmet mënojnë që edhe t'vinë kthehen në Shqipëri, duke i dhanë një drejtim duhun edhe venit tonë. Ne kemi nevojë për shqiptarët e Amerikës që t'jetën sa më të bashkuar, dhe nuk i intereson ku i grindja. Për konceptin tem si meshtar, grindja, përçamja, është karakteristik e njeriu të djallosur, e njeriu të cili nuk i intereson tjetri. Nuk ka motiv sot që shqiptarët grinden, ose të kenë përçamje. Kemi 100 vjetorin e pamvarësisë, i cili është simboli i bashkimit, që edhe këtu nuk kemi perfekt, sepse shpesher trojet tona janë alatë coptume, por ne të punojmë, pak të ne të jemi të bashkumë. Edhe nëse si kemi trojet bashkume, ne të jemi sa më të bashkumë. Nuk ka Kosovar, nuk ka Malazes, nuk ka Shqiptar Shqipnijet, ka Shqiptar, i cili është i dashton, i cili është i mirë, i cili e mështet një një tjetrin. E për këtë arsye, ky është edhe urimi, ky është edhe kërkesa si një meshtar i cili ja u drejtoi gjithë shqiptarëve. Nuk ka musliman, nuk ka katolik, i është shqiptar, dhe mundohu me kenë shqiptar i mirë, njashtu edhe shumë më të mirë se të partë tanë kanë kenë. Shumë falenderit. Ju falë në njerës juve. Të falenderoj shumë për të fjallë ari që dollë nga goja juaj, dhe në emrë të shikuse, unë ju falenderoj për kohën që kushtuat me televizorin e shqiptarëve të Amerikës. Ju premtoj teleshikuzve dhe veçarisht bazjanve se nga kompanjeli i bajzës, pra i kishës kujdo në toni, ne do të sjelim pamje dhe bukurit të rralla ta sezone. Të falenderoj dhe njërë kishën me televizorin shqiptar, televizorin tonë do të keni në mbështetje, pasi ne do të kemi marrëdhënie, kemi lidhur një marrëdhënie bashkëpunimi me televizorin Kupliku dhe mendoj se për gjithë shkatë që do të ketë aty, do të bashkëpunojmë, do të shkëmbejmë informacione edhe emisionet në ndryshme. Ju falë në nërës, bashkëpunimi me TV Kupliku në është shumë i mirë, nga në jonë si familji, dhe për këtë arsye unë e gëzohem që sa ma shumë bashkëpunëtor të medjas të i kemë pranë vetit. Të falenderoj shumë dhe të uroj suksesin punën tuaj fisnike. Ju falë në nërës, gëni. Për edukimin jo vetëm fetar, por edhe adetar të familjis tuaj. Ju falë në nërës.